Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të gjitha falënderimet ja dedikojmë Zotit të Gjithësisë. Paqja dhe mëshirën më të sinqerta ja drejtojmë profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e tij gjerë në ditën e shpëtimit. Miq të nderuar, ja ku takohemi edhe sonte në këtë emision Kandili drejt për drejt, ku do të vazhdojmë në trajtimin e temave të ndryshme. Ku sonte do ta trajtojmë temën Udha e profetëve të Zotit. Këtë emision do ta zhvillojmë me të ftuarit tanë Hoj Efendiun Korab Efendi Hajrën dhe Halil Efendi Abdullën. Mirë se erdhët hoxhallar të nderuar dhe mirë se takohemi në këtë mbrëmje kaq madhështore që të jemi së bashku sonte. Përshëndetje ty, Hamit, edhe kolegut tim Korabit dhe gjithë shikuesve. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, Zoti ju nderoft. Ne në vazhdim do ta trajtojmë temën Udha e pejgamberëve të Zotit, rrugë, mision, rol dhe vlerë, të cilat përmbajnë në vete shumë mesazhe të rëndësishme, mësime të rëndësishme dhe lirisht mund të themi vlera plot madhështore për të cilat ne sot do të mundemi t'i trajtojmë së bashku dhe t'i nxjerrim për dëgjuesit dhe shikuesit tanë të nderuar. Fillimisht pa humbur kohë, unë do t'ju drejtohena hoxhallarëve të nderuar, çfarë nën kupton me rrugën e pejgamberëve, apo thënë më ndryshe, cili është misioni i profetëve të Zotit xhalla xhelaluhu. Halil Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit gjithëmshirshëm dhe shpëlotit, përshëndetje juve edhe një herë. Faleminderit për mundësinë, po shpresoj që me këto misionet tona, me këto takimet, bisedat që po i bëjmë, sigurisht online, ndoshta ka pak me problemet e rrjeteve, sadopak është një farë kondi që mundu me ndihmu qytetarëve, ndoshta për një moment pak me harru këtë gripin që e ka përfshi botën. Normal mos harrojmë të lutemi që gjithmonë të kemi sa më pak viktima, sa më pak të prekur dhe sa më shumë të çëruar. E lutem Zotin që këto ditë të flasim edhe për të shëruarit, edhe domethënë të jetë temë edhe numri atyre që shërohen. Aq më tepër për qytetarët tonë ka pak ndoshta me hek edhe pe aty në, çish më thonë, emisioneve shumë të politike se partive kështu më radhë, besoj që ja vlen ka pak mu tërhiq prej gjithë aty në emisioneve ku ka shpesh edhe ku shkëmbehen kryesisht domethënë ofendime, inate, problemet të natyrës partijake politike. Besoj që natyra e takimit tonë krejt ndryshe, është relaksuese, është besoj që është sonte është edhe shpirtënore, do të flasim për njerëzit e Zotit, do të flasim për më të zgjedhurit e njerëzimit. Më të vërtetë është për temave që besoj që këto ditë edhe gjitha ditë njerëzimi do të ketë syt ka pejgamberët, sikur që vazhdimisht gjatë historisë njerëzimi ka pas syt ka pejgamberët e Zotit mandushëm. Edhe këto ditë të vështira, besoj se her pas here, domethënë me ose pa vullnet, njerëzit janë kthy ka qielli, janë kthy ka mësimet profetike, janë kthy ka gjithë nga shpirtërore janë kthy padyshim. Besoj që prandaj edhe po mendoj që është momenti mirë me trajtu domethënë udhën e pejgamberëve, rrugtimin e tyre. Normal kur flasim për pejgamberët, sigurisht që kemi pas rast me fol shumë për atë misionin madhështor, për atë rrugën madhështore. Unë në këtë fillim kisha thonë që pejgamberët e Zotit madhreshëm, mes tjerash kishin një mision shumë të shajtë, që unë shpesh e ceku dhe që më thonë e ndjej edhe vetë, se ka njëherë po ka nevojë njëri me ndjej vetë këto gjana. Kryekpot ata ishin njerëzit që i zgjodhi Zoti i madhreshëm t'ju shpall njerëzimit mësimet e tij dhe në ato mësime kryesisht bëhej fjalë për lirimin e njeriut. Ishte përpjekje qiellore nëpërmjet domethënë të dërguarive të tij ta liroj njeriu. Njeriu të jetoj i lirë në këtë botë. Ta liroj prej kujt? Ta liroj prej tre pushteteve, pe të cilave së dasoj dite
njerëzimi her pas here ballafaqohet me këto pushtete, që shpesh janë edhe arbitrare, janë edhe fatkeqe për vetë jetën e insanit, për vetë jetën e njeriut. E para prej tyre është t'i lironte njerëzit nga pushteti i pushtetarëve zullumçar. Gjitha ato mësime, gjitha ata pejgamber që i dërgoi Zoti i Madhreshëm në tokë, domethënë misioni udha tyre ishte ti dorëzohemi Zotit, ti përulemi Zotit dhe të bashkëpunojmë në njerëzit tokë, por mos lejojmë që pushtetarët zullumçar na rrëmbejnë jetën, na rrëmbejnë fatin, na rrëmbejnë, që më thonë, gjitha të ardhmen tonë. Prandaj nëse e vreni me kujdes, shumica pejgamberëve ballafaqoheshin me elitat zullumçare, të cilat shpeshher ishin pengesë mes profetit edhe popullit. Pse shtrohet pyetja ishin pengesë mes pejgamberit edhe popullit? Sepse pejgamberi bënte përpjekje të liroj njerëzit. Kjo ndodhi edhe me vetë Muhamedit alayhis salam. Domethënë ishte absurde në kohën e Muhamedit alayhis salam që edhe Bilali, Hazreti Bilali, të jetë një njerëz zotëri dhe mos të jetë, domethënë, rob i një zotriut ose një personi elitar të Mekës. Prandaj ishte pushtet e liruarit nga pushteti, domethënë, arbitrar, zullumçar i padrejt i burgshtetasve që domethënë me dhunë ose me diktat e sundonin domethënë popullatën. Ky ishte domethënë lirimi nga pushteti i pushtetarëve zullumçar. E dyta është lirimi nga pushteti i egos, nga ai afshi i egos, nga ajo, ç'është më thon, nga ai temperamenti, nga ajo egoja që s'din të nalën, nga ajo që na i thujna shpeshherë epshet, nga ajo që ne shpeshherë tash me këtë gjuhën, domethënë, e psikologjisë, varësia, kur njeriu domethënë e mbuloj një mori, vesesh, gjërash negative për të cilave është edhe i varur ndikujt. Domethënë ato ja diktojnë jetën, ato ja prishin jetën. Domethënë prandaj edhe apo mundi me vret këto ditë të izolimit, domethënë se praktikon është Hamet. E vërtet, po kam qef që të bëjmë pak bisedë, domethënë interaktive, po pikërisht domethënë kur njerëzit ka mundësi që këto ditë kanë qenë, ndoshta ditë në të kaluamën kanë qenë shumë dhonën mas jetës, mas egos e tjera, por tani që absolutisht vjen momenti që janë të mbyllur, të izoluar dhe ajo e merr një mësim shumë më. Do të thotë edhe kjo çfarë do të thotë me kjo? Besoj që për shembull unë po i shoh fëmijët për shembull me mujt sa më shumë me liru prej këtyre varësive teknologjisë, domethënë. Thjesht ishte mision, edhe është mision i feve, i profetëve, të liroj njerëzit nga egot, nga epshet, nga gjithçka që është shfrenuese. Dhe njeriu ta kontrolloj veten dhe mos me zgjat. E treta ishte lirimi i mendjes së njeriu nga bestytnit. Mos harrojmë diçka. Na shpeshherë kur flasim për bestytnite, për gjonat e kota, zakonisht këtu jam veshim për shembull popujve të lashtë, popujve të kaluarën, po mos harrojmë edhe sot kemi shumë bestytni, edhe sot kemi, domethënë, lloj çmendurish, cilat beson edhe njeriu modern, beson edhe njeriu, domethënë njeriu i kohës tonë. Për shembull, para mendoni kur po i çelim këto temat konspirative, domethënë mendoni sot, domethënë, çfarë lloj teorish konspirative është i gatshëm njeriu kas modern me i besu. Mos flasim për shembull për lloj filmash, lloj bestytnish, të cilat i beson edhe njeriu modern, sado që pretendohet shpeshherë se valla e kena liru njeriu pej feje, këtë njeriu duhet me qenë racional, s'do të me besu në bestytni, ndërkaq nuk mundu me thonë që njeriu mund të lirohet prej bestytnive pa ju besu pejgamberëve, misionit të cilëve ishte lirimi njeriu nga bestytnit, domethënë njeriu sa më racional të jetë në jetën e tij. Faleminderit shumë për këtë përmbledhje kaq të bukur. I nderuar i Korab, padyshim një përmbledhje shumë të bukur e boni Hoxha Halili, morëm 3 mësime shumë të rëndësishme, lirimin e njerëzve nga pushtetarët, lirimin e egos,
lirimin e mendjes thjesht të menduarit, njëri mundet me menduar dhe pak më ndrysh e gjëra tjera. Po ju i nderuar, çfarë do të na thoni në pyetjen e parë, cili ishte ai misioni apo udha e pejgamberëve me kështu ma urnoj nderuar. Fillimisht përshëndes ty, të falenderoj për mundësinë e dhënë që ju drejtona shikuesve, ndëgjuesve të juaj përmes kësaj drejtare. Gjithashtu përshëndes edhe shokun tim, kolegun tim Mulla Adilin. Unë pata në fillim pak disa probleme me rrjetin, nuk arrita me ndëgju komplet Mulla Adilin, po pjesën e fundit që arrita të mbledhën cilën e morra edhe nga ti. Ato që kisha pas me thonë është që roli i pejgamberëve është një rol shumë dimensional. Ndoshta teoritë ndryshme kanë tentuar që rolin e pejgamberëve me përkufizu vetëm në ato që misioni i tyre është me njoftu njerëzit me Zotin, me besimin e drejtë, mirë po kisha me thonë që misioni pejgamberik është mision shumë dimensional dhe besoj që gjatë minutave vijim, gjatë misionit do të arrijmë që me shpalos para shikuesve disa dimensione apo disa role cilat apo të rrugës, natyrës të rrugës të pejgamberëve, mirë po ato çka e kisha pa të rëndësishme me sqaru qysh Kurani e trajton rolin e pejgamberit, kisha me citu dy ajete kuranore, ndoshta edhe mbi këto dy ajete me ngrit ato, ose nëse guxojna me thonë formule jetës pejgamberëve kanë qenë këto dy ajete. Ajeti i parë është ku Allahu xhaleshanuhu e përshkruan, do thotë që misioni i gjithë secilit pejgamber ka qenë in uridu illa l-islaha mastata'tu, nuk kam për synim ose nuk dëshiroj përveç se përmirësimin edhe rregullimin aq sa të kam mundësi edhe aq sa të mundem. Në formë mision edhe rrugë edhe detyrë gjithë secilit pejgamber ka qenë që me përmirësu gjendjen, duke filluar prej aspektit të besimit, në aspektin e të menduarit, në aspektin e jetës praktike, në aspektin ekonomik, rregullimin gjitha fushat e jetës njerëzve. Edhe e dyta mendoj që karakterizon jetën ose misionin e çdo pejgamberi është edhe ajo që Allahu e ka përmendur në Kur'an, ku pejgamberët thonë që innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na ju ushqim juve për hir të Zotit dhe nuk dëshirojmë për juve, nuk kërkojmë për juve jazaan wala shukura, as nuk kërkojna kompenzim, por në të njëjtën as nuk kërkojna falënderim. Kur e ka përmend Zoti, ka përmend ushqimin, nuk kisha me thonë që këtu nuk është thjesht një ushqim me mbush barkun ose me mbush stomakun, po është një ushqim qoftë ai mendur, qoftë emocional, një lloj mbushje ose një lloj ushqimi, fillimisht në aspektin mendor, në aspektin emocional e kështu me radhë, edhe realisht që ka qenë rruga e pejgamberëve ka qenë që kjo, me rregullu atë sa të kanë mundësi, edhe e dyta mos me kërku kompenzim edhe mos me kërku falënderim, edhe pse nëse ato vinë për njerëz, ato janë të mësuar, në mirë po misioni i pejgamberëve ka qenë i tillë, dhe mendoj që gjithë njerëzit reformatorë, gjithë njerëzit që synojnë me përmirësu gjendjen e njerëzve në tokë, po edhe në kohën tash, në kohën moderne, mendoj që do të me pas parasysh këtë, me këtë qenjen tonë, më mundu me përmirësu atë sot kena mundësia dhe atë sot na ofrohet mundësia, edhe e dyta për punën cilën e bajnë, për shërbimin cilën e bajnë njerëzimit edhe njerëzve në përgjithësi, mos me kërku kompenzim dhe mos me kërku falënderim prej tyre. Faleminderit shumë, Zoti të nderoft dhe të shpërbleft. Padyshim se që nga krijimi i njeriu të parë mbi tokë
Zoti ka dërguar ko pas kohe profet të dërguar që ta udhëzojë njerëzimin në udhën e drejtë. Gjithë jemi të vetëdijshëm dhe e besojmë këtë. Të tillë ishin profetët e dërguarit Zotit. Mund të themi se ata kanë qenë një fener që udhëzonin të humburit në rrugën e drejtë, në rrugën e shpëtimit. Lirisht mund të themi se ishin model i mirë për njerëzimin. Korab Efendi, çfarë do të thotë kumtimi i fjalës Zotit, ftuarit në rrugën e Zotit që profetët e Zotit e kishin misionin e tyre? Çfarë mund të na thosh? Sigurisht që u mundova edhe në fillim kur e thash që misioni i pejgamberëve ka qenë një mision shumë dimensional, edhe mendoj që ajo çështja e parë e cila e karakterizon ose elementi kyç për cilën kanë ardhur pejgamberët, ose si detyrë e parë e pejgamberëve ka qenë me transmetu mesazhin e Zotit, me transmetu fjalën e Zotit tek njerëzit. Njerëzit me kalimin e kohës kanë fillu ose kanë shtrembru rrugën ose kanë deviju rrugën e drejtë, dhe si rezultati i kësaj ka li nevoja që Zoti ka paskuar të dërgojë pejgamber, të cilët e kanë kumtu mesazhin e Zotit tek njerëzit, edhe automatikisht kur dikush e merr përsipër me bart një mesazh, i cili mesazh shumicën e rasteve ka ardhur në kundërshtim me ato në cilën kanë qenë popujt në cilët janë dërguar pejgamberët e caktuar, edhe si rezultat i kësaj është kërkuar prej pejgamberëve, ose cilësia e pejgamberëve është kërkuar që ata të kenë guxim, të kenë trimëri, edhe gatishmëri mu ballafaqu me sfidat. Dhe mendoj që misionin e tyre, në kumtimin e fjalës Zotit, pejgamberët janë pajis me këto dy veçori, në guximin edhe gatishmëria mu përballë me sfidat, dhe mendoj që edhe në kohën e tashme, gjithë njerëzit cilët dëshirojnë me bani ndryshim pozitiv, gjithë njerëzit cilët tentojnë me ndryshu gjendjen e njerëzve, qoftë ajo gjendjen ekonomike, ose gjendjen politike, ose nivelin e të mendumit të shoqërisë, ose të gjashme me këto, sigurisht që do të më pajis me këto dy veçori, guximi për me shpalos ato cilën ti beson, edhe cilën e ke marrë mbi supët tuja, edhe e dyta gatishmëria për me u ballafaqu me sfida, për shkak se rruga e pejgamberëve ka qenë rrugë e mbushur me sfida, edhe si të tillë pejgamberët kanë qenë njerëz që edhe realisht ka përmend edhe pejgamberi alayhis salatu wassalam ku thotë që njerëzit të cilët sprovohen mas shumt janë pejgamberët, pastaj janë ata të cilët vinë pas tyre në gradën e besimit, edhe krahas aspektit të kuptimit të mesazhit hyjnor, pejgamberët kanë bërë edhe ato që njihet në gjuhën e shariatit si dave apo si ftesë, jo vetëm thjesht me bart mesazhin e Zotit edhe me prunë, këtë rast pejgamberi i fundit Muhamedi alayhis salam e sjell Kur'anin, mirë po me bë thirrje të vazhdueshme që njerëzit me u bind edhe me u nënshtru urdhnit të Zotit, edhe realisht kjo, nëse guxoj me thonë, është detyra e parë, apo detyra parësore e pejgamberit ka qenë me kumtu mesazhin e Zotit, me prunë mesazhin e Zotit, edhe krahas saj punë e vazhdueshme apo dava apo ftesë vazhdueshme që njerëzit me pranu misionin edhe ato në cilën Allahu xhaleshonehu e ka zbrit për njerëzit. Allahu xhaleshonehu i drejtohet pejgamberit alayhis salam ku i thotë kumtoj ato cilën të është zbrit nga Zoti yt, edhe nëse ti nuk e ban, atëherë ti nuk e ke çu mesazhin e Zotit në vend. Edhe kisha më thonë që ky është realisht misioni parësor i çdo pejgamberi ka qenë, po të njëjtën kohë edhe misioni i
pejgamberit alayhisalatu wassalam, mirë po të njëjtën kohë mendoj që do të më qenë edhe misioni gjithë atyre cilët trashëgojnë rolin e pejgamberëve. Pejgamberi alayhisalam ka thonë që pejgambert nuk kanë trashëguar pasuri, mirë po pejgambert kanë trashëguar dije. A mendoj që trashëgimtarët e pejgamberëve janë dietarët, a mendoj që kjo përgjegjësi e kumtimit mesazhit të Zotit, edhe pse këtu nashta mund të thonë dikush po Kurani është i zbritur, është i garantuar, është e vërtetë, mirë po detyra e dietarëve është që me rujt ato prej komentimeve të gabuara, me rujt prej keqkuptimeve, cilat munden me has teksti apo mesazhi hyjnor, edhe e dyta do të bëkon përgjegjësi e gjithë dietarëve, hoxhallarëve, ata cilët merren me apo cilët janë trashëgimtarë të pejgamberëve, me kumtu apo me bë ftesë dhe në mënyrë të vazhdueshme me ftu njerëzit për me përqafu mesazhin hyjnor. Faleminderit. Halil, derisa jemi këtu tek pejgamberët, unë do ta tërhiqja një paralele. Ajetin kuranor, këta janë ata të cilët Allahu i ka udhëzuar në rrugën e drejtë, andaj edhe ti o Muhammed ndiq rrugën e tyre. Andaj edhe ti o Muhammed ndiq rrugën e tyre. Çfarë ndjeku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Na trego pak edhe për këtë që ta bëjmë një lidhje edhe mes profetëve të tjerë dhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Me thënë drejtën, falënderit për këtë mas shumë të qam ka fillu me më shqetësu si hoxhë dhe në këtë bisedat e mia me xhamatin edhe këto ligjëratat, është pse nuk janë sot temat rreth pejgamberëve shumë atraktive. Shembull, pse kur flasim rreth pejgamberëve, dyshysh flasim sikur me kon diçka e kaluar, sikur me kon diçka në histori, okay, në histori e mirë, kështu më unë me ta tregun shpejt dyshysh, po sikur mos me kona në koherencë me neve, sikur mos me pasë kur gjë të bëj me neve. Për ata mendoj se roli jonë sot është mu mëndu me sqaru gjithë shoqënisë, gjithë botës faktikisht, se historitë e pejgamberëve, gjithë ato skena që Kurani fisnik i tregon për pejgamberët, kanë një ndërlidhje të ngushtë me ne. Edhe nuk janë veç histori të bukura, sa për mi tregu me bu filma, edhe do më thonë vazhdanjeta, do më thonë na jena një lugin tjetër, ata jenë një lugin tjetër, do më thonë sikur diçka e vjetër, sikur diçka që valla Hazret Jusufi, shumë filmi mirë, shumë jam kënaqur të këqyr filmin, po dyshysh ajo historia tina sikur s'ka të bëj kurrë me realitetin e sotshëm. Mendoj se këtu është një ndërlidhje e ngushtë që është mirë me pas tonë parasysh. Historia e pejgamberëve e treguar në Kuranin fisnik. Kryesisht, ajo histori i tregohet Muhamedit alayhis salam. Në momentet ma vendimtare dhe ma kritike të jetës së tij. Në radhë parë për ta forcuar atë dhe për gjithë ai përgjigje për problemet e tij të jetës, dhe rrjedhimisht pastaj gjërat ndërlidhen me ne. Po ta bëj vesh një shembull, Hamit, nëse më lejon. Po, patjetër. Është një fakt interesant që kur ti thosh dikujna cili është pejgamberi i parë i përmendur në Kur'an. Cili është pejgamberi i parë i përmendur në Kur'an? Domethënë, në renditjen e shpalljes, se ne dimë që Kurani ka renditjen e zbritjes, kur ka zbrit Kurani, fisnik 23 vjet interval kohor. Cili është pejgamberi i parë që është përmend në Kur'an? Është më rëndësishëm se zakonisht njerëzve i shkon mendja te pejgamberët, ata emrat e njoftun, Hazreti Ademi, Hazreti Ibrahimi, Hazreti Nuhi. Është interesant, përmendet një pejgamber që nashta si ke shku dikuj mena, pejgamberi Yunus, pejgamberi i cili për një moment e ka braktis popullin e vet, sepse populli i tij nuk e kanë dëgju, edhe si duket ky pejgamber i Zotit në një moment caktuar i ka shku menja që e pamundshme është me ndru këtë popull. Kur po thojnë ana kanë herë, o si alen këtij populli, po Jehova jini kamunoni. A din që kanë herë cilën do vash shkëndia është këtyne mendimeve.
edhe mendoj se ka mundësi që edhe ai pejgamber diçka e tillë me kalu në për kokën e tij, se domethënë çka mu i bëj unë vetëm para gjithë këtij mileti, para gjithë këtij volumit të ligave të qieve, para gjithë këtij kësaj pasunie që kanë zullumçarët në dorë, çka mu i bëj unë i vetëm, edhe e braktis popullin e tij, edhe e dini historinë, pastaj hyp në anije, e përbin peshku, edhe është ajo historia e Yunusit, nuk është më rëndësi tani me sqaru. E rëndësishme është që historia e Yunusit i tregohet Muhamedit alayhis salam që ai në fillimin e thirrjes në Mekë ka mujt mu ballafaqu me të njëjtin problem. Që një ditë ai më dal para Mekës dhe më thon, o Zot, a ka kush nerva më merr me gjithë këtë millet, tuli far besimi, tuli far sani kot këto, a ka më në energji më marr me gjithë këto të këqija. Domethënë, për mos me ardhë kësaj lloj mendimesh, i lumi Zot, më në herë ja rrëfen historinë e një profeti, edhe tani. Nëpërmjet Muhamedit na thotë edhe neve, keni kujdes, sepse ajo puna e balenës, ajo puna e peshkut, që ka përbi. Nuk do të më kuptu, këto është problematika që na tash shiru mi kallxu një si balena detit. Do të po kanë edhe një farë balene online këtu para do vite, ajo balena që i përpiket online nuk kanë ajo balena online nuk kanë, ajo nuk ka detit hiç. Domethënë, këtë tregim na jep me kuptu se njeriu në këtë botë, në çdo kryt të kokut, çdo kryt rrugës, është një balet që prit. Edhe substancat narkotike janë një farë botë që të përbin, që të shtin në barkun e vet. Edhe punë të liga, edhe korrupsioni, edhe dallaveret. Domethënë, kjo botë ka shumë peshqi që po e humb mbi rrugën të përbin ato. Domethënë, kështu është dashur me kuptu secili njeri historinë e Hazreti Yunusit. Domethënë, ose ai u ballafaqu thjesht me një peshk detit, po me një peshk që na ballafaqohem në mënyrë ditore, është u ballafaqu çështnia jonë sot me peshkun e pesimizmit. S'ka kur gju këtu, hajde të ikim krejt, domethënë, kjo është një farë peshku që na ka po na përbin tonëve çdo ditë. Domethënë kështu duhet me kuptu simbolikat e historisë së pejgamberëve të Zotit Madhnushëm. Domethënë, për me përmbyll, gjithë pejgamberët e Zotit kanë pas ndërlidhje me Muhamedit alayhis salam dhe nëpërmjet tij tek historitë edhe personale tona. Prandaj madhështia e pejgamberëve është që historitë e tyre nuk janë jashtëtoksore, nuk janë në Mars anë Jupiter, janë historitë e njerëzve të cilët janë ballafaqur me sfidat e jetës. Që ne vazhdimisht po ballafaqohemi me këto probleme, vazhdimisht popullata dhe në tërësi. Absolutisht. Faleminderit shumë. Pyetja e radhës për juve, përderisa jemi tek pejgamberët, pejgamberët simbolizojnë lidhjen e qiellit me tokën. Pse është kaq shumë e rëndësishme kjo lidhje atëherë? Po mund të themi edhe sot. Pra, çfarë nën kupton kjo që ka shumë rëndësi? Mund të dikush me thonë, po ata kanë qenë në atë kohë të cilën ne kemi kaluar atë kohë më, çfarë na lidh neve ajo kohë me kohën e tanishme? Çfarë do të jetë kjo? Çfarë simbolizon kjo lidhje mes qiellit dhe tokës, i nderuar Halil? Ne që i kisha dhënë përparësi kolegut, po sa jemi nxehtë po vazhdoj. Ahmet, kjo çështja e se sidomos kohën e fundit se thjesht po shpeshher po bisedojna edhe me njerëz në perëndim këtu, domethënë para disa ditë po tani rast domethënë një zvicerane të bëhet muslimane dhe ka një herë sheh domethënë bota e të menduarit njerëzve në perëndim, domethënë njeriu çaq shumë ka ditë mu çorodit në një herë, saqë ndërhyrjen e qiellit, respektivisht ndërhyrjen e Zotit tek njeriu e ka konsideruar si e ka konsideruar si ngarkesë. E tash çka po i duhet Zotit mu përzi këtu. Domethënë i çuditshëm është insani kur në vend se me pranon ndryshe ndërhyrjen e Zotit, si një besimtar, si një ndihmë, si një moment më i këndshëm për me pranu relacionin e qiellit edhe tokës. Domethënë prandaj për neve është nota e Kadrit sepse u lidh toka me qiellin. Pra mendoj se në historitë të njerëzimit, momentet më të këndshme janë kur qielli ka fol tokës. Sepse
kur thonë ne ka fol qiellit tokës, aty lirohen prej krejt interesave, lirohen prej krejt, që më thonë, aty në smundjeve njerëzore. Çdo lloj interferimi i fuqive të mëdha sot, ani se konsiderohet shpëtim, megjithatë ato mrapa kanë interesin e vet. Çdo ndihmë që ta bën insani, çdo interferim që ta bën insani, mrapa asoj ndihme mundet me ekzistu diçka prej interesave njerëzore. Por, kur flasim për Zotin, edhe kur flasim për të zgjidhurit e tij, aty është këtë paqë, aty është këtë knatësi. Unë mendoj se janë 3 elemente themelore, të cilat janë rezultat i lidhjes së qiellit me tokën. Dhe këto i kanë bën ndër gjithmonë tokës. Edhe së dasoj dite, njerëzit gjithmonë kanë kur lidhen me qiellin, gjithmonë kanë nevojë me i kujtu këto 3 elemente. E para prej tyre është se nga qielli kemi marrë një grumbull informacionesh, dije, edhe lajme të cilat nuk do t'i gjenim në tokë. Domethënë shumë, po ta bëj vesh një shembull. Na jena sot në kund filozofisë të shkencave filozofike kështu me radhë, por ende është enigmatike pse je marrë në këtë botë, cili është domethënë synimi i jetës këtë botë, ka ndodhur me neve pas kësaj bote. Ta njerëz si po i mbyt koronavirusi, ka shkojnë ta njerëz, ç'a ndodh me ta. Domethënë, këto janë pyetje të cilat mundu me filozofu në tokë sa dush, po nuk mundu me marrë një përgjigje përfundimtare. Domethënë, e para është dija. Edhe mos harrojmë të dija diçka shumë më rëndësi, se disa njerëz nga qielli. Disa njerëz po kanë qef hamet mi ngatru shkencën edhe fenë. Ekziston një dallim mes njohurive të shkencës dhe njohurive të fesë. Edhe disa dhe po dojnë me nda. Shishori, ku është një mendoj që është shumë më rëndësi me kuptu. Domethënë mos me kriju konflikt, por megjithatë është më rëndësi me kuptu. Thotë kështu, shkenca nuk e bën të domosdoshme veprimin si masaj. Domethënë ti mund me qenë një shkencëtar, ti mund me qenë një mjek, po mund me pi duhanin. Pa problem. Domethënë ti mund me qenë një filozof, një ditë gjanat në filozofi, po jo kushtimisht do të më zbatu në teren, në praktik ato. Domethënë shkenca nuk e obligon, nuk është domosdoshmërisht që duhet me punu me veprimet e saj. Sepse burimi i shkencës është intelekti, ndërsa burimi i veprimit është vullneti. Prandaj janë madhështore mësimet e fesë. Prandaj janë madhështore dija e fesë. Pse shtrohet pyetja? Sepse feja nuk ta jep veç dijen, ta jep edhe vullnetin, ta jep edhe motivin. Domethënë, çish më thon, nëse sot folim për humanitet, nuk është bëll veç me ditë se është mirë me kon human, por duhet me pas edhe vullnet me qenë human. Prandaj mendoj se dijen që e ke marrë prej Zotit, ajo dije përcjellet edhe me vullnet, edhe me besim. Prandaj pushteti i besimit sot është shumë i fuqishëm. Pse? Sepse pushteti i besimit i jep njerëzve vullnet me vepru në teren. Kjo është arsye e parë, mos gjatna. E dyta është relacionet sociale. Na i ka mësu sa herë u lidh qielli dhe toka, ja kem ditë hakun njëri tjetrit, ja kem ditë hakun babës, nanës, gruas, fëmijës, axhës, dajes, komshiut, atij, këtij, kafshës, drunit. Tani për shembull, nëse unë e di që relacionet sociale janë të rregulluara me ligj, po e di janë me ligj të rregulluara. Po me ligj s'bën me rre prindin. Dakor. Po me ligj mos me këshyr bën, s'ka ndaj ligj që të kap nëse ti e merr prindin edhe e çon në shtëpi të plegjve se të shkon nerva te shtëpia. Nuk ka ndaj fal ligji që dënon ty. Ama ndryshe është një pushtet i qiellit që domethënë ty të porosit me kriju relacione të mira. Domethënë me bot divort me gruan. Nuk ka ndaj ligj në botë që ta ndalon. Ti mund me bot divort sa herë dush me gruan tënde. Ndërsa është një pushtet i fesë i cili të porosit ty në maksimum me kriju raportet mirë dhe divorci me kanë opcioni i funit ose mos me ekzistu hiç. Prandaj, domethënë sa herë u lidh qielli dhe toka janë përmisu raportet sociale mes njerëzve. E sidomos niveli moral, jo juridik, se juridik ka mujt edhe njeriu e ka rregullu në kuptimin juridik. Domethënë, për shembull, trendimi sot relacioni njeri e ka rregullu juridikisht.
por o mbetet diçka morale, që djali nuk ka qelë deri në 9-10 muaj, kjo tani është pushtet moral, që këto mund me bo feja, mund me bo njerëzilloko, po s'mund me bo aja aspekti juridik. Edhe fundit mos gjata, domethënë, sa herë që është lidhë qielli dhe toka, na ka marrë një mori vlerash njerëzore, na ka marrë sistemi vlerave, mbi të cilat jemi porosit me ndërtu jetën mbi vlera, domethënë, qenërit ngopun, domethënë, mjaftueshmëria, respekti, e kështu me radhë, mos t'i numëroj tash. Këto janë 3 arsye, Hamit, që na do të konsiderohet të shenjtë, edhe këtu mendoj se është madhështia e pejgamberëve, sepse ata ishin simbol i kësaj lidhje, sa herë u lidhëm me qiellin, na pikën këto 3 të mira. E mësuam shumë gjëra prej Zotit, e dyta, rregulluam shumë raporte sociale me njëri tjetrin, edhe pranuam vlera madhështore që na erdhen prej qiellit, që në cilat faktikisht është lumturia e njeriu në këtë botë. Faleminderit. Korav i nderuar, e patëm bone, bashkë kemi qenë kur e kemi bërë një muslimant, kujtohet me siguri. Allah e ka udhëzuar ato. Tani, çfarë do të na thuash ti nderuam për këtë relacionin të cilën pejgamberët simbol i lidhjes mes qiellit, mes tokës, sa është e rëndësishme atëherë dhe sot. Urnoj nderuar. E përmeni shumë mirë, Halilin ashtu edhe nuk ka për shkak të kohës, nashta nuk ka edhe shumë çka me plotësu, mirë po e kisha përmend një element me cilën besoj që ndërhyrja hyjnore apo misioni i pejgamberëve është i rëndësishëm, është ai i cili ban shkurtimin e etapave për me arrit deri tek e vërteta. Na besojmë që njeriu me intelektin e vet, me mendjen e vet, është në gjendje me zbulu të vërtetën, është në gjendje me arrit deri tek e vërteta, do është fjala me mendje të shëndosh, mirë po ka mundësi dohen distancat mëdha kohore, ndoshta me mijëra vite me arrit deri tek verzioni i saktë apo deri tek e vërteta, edhe mendoj që njëna prej synimeve të kësaj ndërlidhje mes tokës edhe mes qiellit është që njerëzve më jau tregu më herët të vërtetën, ose njerëzit më jau kursy kohën, më jau kursy energjinë njerëzve, edhe realisht nuk isha me mos xheru ndoshta edhe më shumë, mirë po e marrëm me këtë pandeminë aktuale e cila ka godit njerëzimin, cilat janë porosit cilat po dalin sot qoftë prej organizatës botërore të shëndetësisë, qoftë prej institucioneve kompetente në këtë rast, janë udhëzime cilat realisht janë udhëzime fetare, cilat na si muslimani kena qatë ose jena porositu me realizu ato. Ose nëse na sot merrëm për shembull me pasojat ose cili ka qenë shkaktari, cili ka sjell qoftë këtë pandemi, qoftë ndonjë lloj smundje tjetër, atëherë nëse pa dashur me thonë që kjo është versioni i vërtetë ose vërtetë absolute, mirë po më ka ra këtë kohën e fundit ku më dëgju që qoftë ngrënia e krepit, qoftë ngrënia e gjarprit ose kafshëve tjera, mon cilat realisht janë ndalueshme, mon me ngrën, mon prej aspektit hyjnor janë ndalueshme, atëherë shohim që sikur na ju shumë përmbajt udhëzimeve kuranore ose udhëzime profetike, nuk ishim me ranë këtu gabimin cilat po bjen njerëzimi. Tash sigurisht që njerëzimi nxjerr mësime ose nxjerr përfitime prej kësaj, mirë po kjo ka pasoja për njerëzimin, kjo i ka sa vite kanë shku, hoq, deri sa ka arrit edhe është bind njeriu që duhet patjetër me shku në këtë rrugë, mendoj që njëna prej synime është që synon me mbrojt njeriu, mos në formë me kursy energjinë e njeriu, edhe me ia bë jetën e kësaj bote një jetë
të lehtë dhe më të rehatshme njeriu. Faleminderit. Përderisa ne me këtë kohë që po e përmendim praktikues të fesë islame, ndjekim shëmbëltyrën e profetit alayhis salam, mundohemi që të jemi ata të cilët marrim kulturën, edukatën, etikën, pastaj edhe në ibadet e tjera, ndoshta e kemi harru pak ta ndjekim pse shëmbëltyra e pejgamberëve. Halil? Tash kjo është, mendoj që kjo është ajo kurora e diskutimit, sepse sado që flasim për pejgamber, se në faktikisht nështë këto është problematika sot, sepse kur flasim për pejgamber, na shumica jenë pajtimit fetare ju fetar se ishin njerëz të mire, ishin kështu, ishin ashtu, domethënë në gjitha librat e shajta lavdrohen, është e thjeshtë, është e lehtë me fol për atë se ishin të mirë. Tani, sfida qëndron se a duhet ta njerëz të jenë shëmbëltyr e gjitha kohrave? A duhet ta njerëz të zbresin në teren sot? A duhet të jenë këta njerëz model për njerëzimin dhe a mund të zaventsohen këta njerëz me modele tjera? A mund të zaventsohen, edhe mund të zaventsohen, po tani nuk zaventsohen. Domethënë, nëse na analizojna mirë ajo që ka ndodhur kohëve të fundit dhe përpjekemi zaventsu modelet me lloj-lloj, domethënë, çorëditjesh, tani vim të devijimet mëdha në rrugën në udhë, domethënë, devijimet mëdha në rrugë, sepse ata që sot i konsiderojmë si modele nuk i kanë tiparet, nuk meritojnë të jenë modele. Unë mendoj se janë 3 arsye themelore, se me këto ka 3 më shkoj sonte nata. Mendoj se janë 3 elemente kryesore që domethënë janë të rëndësishme kur flasim rreth shëmbëltyrës. Elementi i parë është natyra njerëzore. Domethënë njeriu si qenie e don teorinë, e don filozofinë, po pastaj ka qef me pa këtë teori çu formon njeriu. Ka qef me pa në teren, ka qef me pa në praktik. Madhështia e pejgamberëve këtu qëndron, sepse ata arritën gjitha ato mësime, gjitha ato vlera, gjitha që është në libra, në për biblioteka, ta përkthejnë në njeri në teren, në tokë. Muhamedi alayhis salam ka qenë Kur'an që ka ecë në tokë. Qysh Kur'an. Domethënë gjitha ato mësime teorike, gjitha ato shpallje në Kur'an ai arrit me personifiku në një njeri me veprime praktike. Dhe kjo i bën shumë hizmet insanit, sepse njeriu është qenie që imiton. Domethënë këto kanë në shpirt, kjo është natyra e njeriu. Bile aq më shumë kur është më i ri, kur është për shembull, sidomos kur është si fëmijë, domethënë sa më shumë që të rritet fillon me kuptu teoritë dhe lirohet te njeriu, por sa të është sa më i ri është shumë i lidhur për individit, për personaliteteve. Dhe kjo është natyrshëm. Dhe mos t'ina vesh fëmia, po ti kur lexosh për shembull shpesh edhe filozof, edhe mendimtar, për shembull e vren që ai ka qenë ndikuar prej mësuesit ti, një filozof më i madh, ose prej hoxhës ti, ose prej profesorit ti, ose prej liderit ti. Pse? Sepse natyra njerëzore, domethënë e don me pa e personifikuar teorinë në njeri, në praktik. Prandaj edhe ishte urtësia e Zotit, gjithmonë me libra të shejta, me dërgu edhe pejgamber. Dhe ishte që këta pejgamber gjithçysh të ishin njerëz, jo me laçe. Jo në i bot tjetër. Bile nëse zbana tepri. Është një detaj interesant me Muhamedit alayhis salam. Arabt nuk i kanë besu Muhamedit për një arsye. A dini cila është? Domethënë në Kur'an është o ma hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Çfarë punë e këtij pejgamberi? Ky po han ka bukë dhe po dil kanë treg. Domethënë na kena lyp një pejgamber që as han bukë, as nuk del treg, as veç si me laçe. Zoti i Madhreshëm ju ka dhënë përgjigje në Kur'anin fisnik. O ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq. E ne jo vetëm me Muhamedit, po nuk ka pejgamber që kem dërguar në këtë botë. Që ai njeri nuk ka hangur ushqim, përveç se ka hangur ushqim, domethënë ai është ushqyer si gjithë njerëzit, edhe ka ecë në treg. Fjala treg nuk e kupton veç këtë tregun, domethënë ka qenë aktiv në gjitha fushat, në gjitha porët e jetës, ka qenë
i martuar, ka bo jetë familjare, ka bo jetë rëndëmt, ka jetu jetën si kur njerëzit, nuk ka jetu ai larg, domethënë problematikave dhe jetës së njerëzve. Kjo është arsyeja e parë se mendoj pse ka nevojë shëmbëltyra, sepse njeriu e kërkon për ka natyra e tij shëmbëltyrën. E dyta, se pejgamberët e Zotit ngjallin ambicien, e japin çat vullnetin, Ahmet që e thash më herët. Te na në Kosovë po thojnë korrupsioni s'ka vullnet me luftu korrupsionin. Domethënë, çysh s'ka vullnet? Domethënë, dihet çysh luftohet korrupsioni, dihet çka është korrupsioni, po ku është problemi s'ka vullnet? Domethënë, gjitha senet në këtë botë ja japin të vullnetit. Domethënë, tani herë nuk është problem me ditë, është problem me pas vullnet, me pas besim. Pejgamberët e Zotit gjithmonë e kanë bërë këtë çështjen e vullnetit, çështjen e besimit. Prandaj edhe Muhamedi arriti me ndërtu një perandori besimit, jo vetëm me informacione, po me vullnetin që e ngjalli qytetin, Medinën, e ngjalli Mekën, ngjalli njerëzimin, domethënë ishte një gjallëri. Edhe fundit është pejgamberët ishin shëmbëltyr dhe e tregojnë atë mundësinë e aplikueshmërisë. Feja nuk është, që me thonë, nuk është fantazman, feja është mësime të aplikueshme, të mundshme, janë krejt normale, domethënë nuk po folëm na për jashtëtoksor, po folëm për njerëz që kanë jetu si kur ne, e kanë zbatu fen, feja është çështje e aplikueshme në teren. Faleminderit. Kora, i nderuar? Pyetje së profetëve? Sigurisht pajtohena me ato që e tha Halili dhe artikuloj shumë bukur. Unë që kisha me shtu, ose që kisha me thonë këto është që o shumë rëndësi pse Zoti ka zgjedhur që pejgamberët me qenë model. Mendoj që njëna prej sekretët suksesit njeriu në këtë botë është ekzistimi i modelit. Edhe ndoshta kisha me thonë vetë sistemi arsimor, na gjithë secili prej neve e dina, por fëmiu jon për shembull është në shkollë fillore, qoftë klasë parë ose në dytë ose në gjashme, me bë për shembull me i thonë mja kesh ose mësuesen, ka mundësi ose hatruhet ose pse ai ka kriju një model, edhe modele sigurisht që nuk ka qef mja cenu dikush, nuk ban mja cenu modele. Mirë po, atë sa është e rëndësishme ekzistimi i modelit, a mendoj që kjo është arsyeja pse Zoti ka dërgu pejgamber. Janë njerëz që kanë bujt, kanë jek, janë maltretuar gjatë jetës kësaj bote, ashtu që përmend edhe Halili më herët, Yunusi alayhis salam, barkun e peshkut, Ibrahimi alayhis salam, zjarr, Muhamedi alayhis salam të dëruar me çu vendin e vet, sa sakrificat i kanë pas për çka? Për me kriju një model për njerëzimin. Unë kisha mundal nashta pak ma shumë tek aktualiteti ju, në cilën e kena në Kosovës, në trojet shqiptare, në përgjithësi, mendoj që sfidën më të madhe që na e kemi si shoqëri është që shoqërisë tonë ose ka shumë pak modele, ose fatkeqësisht po është ka bërë një luftë me ose pa qëllim, nuk po du me paragjyku, një luftë sistematike për me shkatru modelet. Nëse nalëm na sot, për shembull, e shqyqojmë sistemin politik, fatkeqësisht ka shumë pak hapësirë për me pas model për njerëzit ato, pse nuk po them që s'ka. Nëse marrëm sistemin gjyqësor, e shohim sa ngecët janë, sa problemet janë, fatkeqësisht ndoshta një element i cili për një periudhë gjatë kohore ka qenë model, kisha guxu me thonë për shembull ka qenë mësues, profesorët, po të njëjtën kohë edhe hoxhallarët. Me trajtimin jo dinitetshëm që i është bë kategorisë profesorëve dhe mësuesve, fatkeqësisht është zbe roli i modelit tek ta, po të njëjtën kohë kisha me thonë që edhe përmes kësaj dozës të islamofobisë, i cila fatkeqësisht po ekziston në shoqërinë tonë, po edhe qoftë përmes arrestimeve të hoxhallarëve, qoftë përmes mbylljeve të jeçeve, përmes
një propagandë të vazhdueshme që po bëhet kundër figura fetare, po mendoj që edhe këtu po synohet që shoqërisë tonë me ja godit modelin, edhe shoqëria jonë mos me pas model, edhe atëherë kur një shoqëri mbetet pa model, nuk është më çudit nëse ajo shoqëri ik edhe lëshon vendin fatkeqësisht çush po na ndodh. Ne mendoj që është alarmi i fundit ose është treni i fundit, nëse guxoj me thonë, për komplet shoqërinë tonë, për elitat e vendit tonë, u mundu që me kriju modele, me kriju shëmbëltyra, po edhe të njëjtën kohë me rujt ato të cilat ekzistojnë, për shkak se përmes çush e tha dhe Halili shumë mirë, vetëm ana teorike sigurisht që nuk është e mjaftueshme për me lëviz njerëzimin para, me po krah asaj nevojitet edhe ekzistimi i modelit, edhe mendoj që jo tash me kufizu vetëm hoxhallarët ose vetëm profesorët ose këtu hyn doktorët, hyn tash elhamdulillah, po shqyr Zotit me sakrificën e tyre që janë të e bon këtë kohën e pandemisë, sigurisht që janë një model i cili na tregon që gjithë do të me qenë në tillë, edhe mendoj që ky ka qenë roli i pejgamberëve me kriju një model i cili është i aplikueshëm edhe për njerëzit. Faleminderit shumë. Padyshim se tek përmirësimi të gjithë thrasin në përmirësim. Qysh e potencoj edhe Hoxha Halil, po të njëjtën kohë edhe ju. Ne e dim se roli i pejgamberëve ka qenë edhe në përmirësimin e njerëzimit. Po të njëjtën kohë mundem që të shtoj edhe përgëzues, por edhe qortues. Normal që ai që punon i ka të mirat, po padyshim se edhe e mira do të shpërblehet, por edhe e keqja do të ndëshkohet. Domethënë, nuk është i njëjtë, nuk është e barabartë e mira edhe të keqja. Duhet të ketë një ndomje këtu mes të mirës edhe mes të keqes, padyshim se do të jetë edhe përgëzimi edhe qortimi, por të njëjtën kohë edhe përmirësimi i njerëzimit. Korab, si e mendon se çfarë ka qenë roli i tyre? Qysh e kanë bardhë mbi supe këtë përmirësimin e njerëzimit? Se është më rëndësi shumë që t'ju tregojmë atyre të cilët na ndjekin këto momente, sepse për përmirësimin gjithë po flasim, edhe shoqëritë civile, edhe organizatat, edhe të gjithë kemi emanet me një fjalë, e kemi borx që ne t'u ofrojmë përmirësimin njerëzve. Çfarë mendon se cili ka qenë ai përmirësimi i profetëve që e kanë sjellë tek njerëzimi? Sigurisht që e thash edhe më herët, misioni i pejgamberëve ka qenë mision shumë dimensional dhe mendoj që edhe përmirësimi i pejgamberëve ka qenë gjithashtu në fushat ndryshme. E përmeni Halili në mënyrë shumë të mirë tregimet e pejgamberëve. Nëse na nalum edhe i shqyqojmë për shembull tregimet e pejgamberëve dhe ato se çush i trajton Zoti tregimet e pejgamberëve në Kur'an, kisha me thonë që ato që e fillova në fillim e misionit, po thash që formule ose moto e gjithë të cilit pejgamber ka qenë, unë nuk dëshiroj diçka tjetër përveç se përmirësimin, për atë sa kam mundësi në tokë. Mendoj që ky përmirësim ose ky ndryshim për të mirë i ka përfshi gjitha sferat e jetës. Për shembull, nëse nalum edhe shqyqojmë tregimin e Ibrahimit a.s. Të njëjtën kohë e ka luftu besimin e padrejtë që ka ekzistuar në popullin e tij, i cili ka besu në shumë zota, po të njëjtën kohë e ka luftu edhe tiraninë e mbretit i cili ka ekzistuar në atë kohë. Në një forme e shohim, nëse guxojmë të thonë, dy personalitete, jo thjesht veç rregullimin e aspektit besimit, po të njëjtën kohë ka luftu edhe pushtetin e padrejtë i cili ka qenë në atë kohë dhe i cili simbolizohet me mbretin Nemrod. Gjithashtu nëse nalum për shembull e shqyqojmë tregimin e Shuaibit a.s. e shohim që ai ka luftuar sistemin e mbrapsht ekonomik që ka ekzistuar në atë kohë, mashtrimin peshoj, vendosja standardeve dyfeshta, në forme përmirësimet e pejgamberëve kanë qenë përmirësime në gjitha sferat e jetës, tu fillu prej përmirësimit fillimisht të besimit, pastaj përmirësimin e anës
ose mbushjen në aspektin emocional, në aspektin shpirtëror, në aspektin mendor, po edhe në të njëjtën kohë dhe rregullimin e jetës praktike të fillu prej anës ekonomike. Gjithashtu në fushë tjetër më kujtu tash edhe Zoti ka përmend, është edhe rasti i pejgamberit Zotit Lutit alayhis salam, i cili e ka luftu një dukuri negative, cila fatkeqësisht edhe sot në shoqërinë bashkëkohore po tentohet më na ushqit si vlerë, fatkeqësisht është fjala për homoseksualizmin, edhe e shohim që ky pejgamber apo Luti alayhis salam e ka luftu edhe këtë aspekt, në rregullimin apo luftimin e dukurive negative apo këtë lloj deformimi seksual që ka ekzistuar në atë kohë, dhe shohim që misionet e pejgamberëve kanë qenë përmirësime në gjitha sferat e jetës, jo vetëm në një fushë caktuar. Edhe Kur'anin nëse nalëm i shohim ose i lexojmë atë pejgamberët, kena me gjetë gjitha sferat e jetës në cilat kanë punuar ata. Ndërsa sa i përket pjesës 2 të pyetjes, pejgamberët, prej misionit pejgamberëve ka qenë që ata kanë qenë përgëzues, po në të njëjtën kohë çortues ose tërheq zbrejtje. Përgëzimi i pejgamberëve ka qenë i tillë i cili i ka përgëzuar njerëzit e mirë, ata të cilët bojnë mirë, veprojnë mirë, sillen mirë në këtë botë, që kanë me gjetë të mirën e asaj që punojnë në këtë botë, po të njëjtën kohë nuk ka me mungu edhe shpërblim edhe në botën tjetër. Mirë po edhe aspekti i çortimit ose tërheqja e vrejtjes nga dëshkimi i Zotit, në dëshkim i cili ka mundësi pasojat e saj, ose pasojat nëse njeriu punon keq edhe nuk i bindet, edhe nuk i nënshtrohet urdhnit të Zotit, do të i vujë pasojat e veprave të tija të këqija në këtë botë, po të njëjtën kohë do t'i vujë apo do të ndeshkohet edhe në botën tjetër në një dëshkim i cili është i përhershëm. Andaj edhe përgëzimi, po edhe çortimi është si pjesë e misionit pandashëm të gjithsecilit pejgamber. Faleminderit. Halil, Kur'ani hollësisht i ka trajtuar, mund të them, historitë e profetëve. Ne po të tregojmë ty disa nga historitë të dërguara për të ta forcuar zemrën. Në këtë sure ka ardhur ty e vërteta. Ajo është këshill dhe kujtesë për besimtarët. Pra, Kur'ani fisnik trajton historitë e pejgamberëve. Dhe ato mundën me zënë një hapësirë të konsiderueshme si do të duhej të shihnim këto historinë. Si diçka një e kaluar shumë e bukur, por disi sikur nuk është në koherencë me të sotmen. Çfarë do të na thuash, i nderuar? Me thënë drejtën, e di që nuk jam krejt për mu përgjigj këtë pyetje, të pas parasysh se ndoshta kjo don edhe një emision të veçantë, sepse mënyra se si trajtojmë, mënyra se si paraqesim historitë e pejgamberëve, mendoj se një pjesë të fajt e kemi edhe ne, që domethënë thjesht e lidhim kanjëherë historinë e pejgamberëve me kontekstin kohor të tyre, jo me kontekstin e jetës së tyre. Domethënë na kur thojna mu kthy jetën e pejgamberëve ose mu kthy te profetët, na nuk thojna mu kthy në kohën e tyre, na thojna mu kthy në jetën e tyre, sepse njeriu mbetet njeri në gjitha kohrat. Edhe misioni i pejgamberëve ka të bëjë me faktorin njeri, jo veç me rrethonat. Atëherë pas kanë ecë me deve, na tash po na shka edhe na me deve. Domethënë, kësaj lloj analizash, jo ktheni ju shkoni aty hypni në deve, këto janë analiza kanjëherë shumë të kota, sepse nuk është ftuar kërkush në këtë ftesë. Nuk është kërkush të thonë se na duhet me jetu sikur në kohën e tyre. Jo, na po thojna me jetu jetën, kuptimin e vlerave, të cilat ndërlidhen me njeriu. E kisha thonë një detaj të rëndësishëm sa mendoj që Kurani ka ofruar te pejgamberi Muhammed, edhe mos gjatë. E para është se pejgamberët kanë ardhur me platformë, kanë ardhur me program. Edhe ata e kanë pas të drejtën nga ana e Zotit me, që tha Korabi më herët, me interpretu, me spjegu, me sqaru
teorikisht edhe praktikisht, domethënë platformën. Me platforma është thelbi faktikisht, shpallja. Te na është Kurani fisnik. Është platforma ja, domethënë Kurani fisnik është domethënë platforma. Nuk mundohet asnjë lloj ndryshimi sot në shoqëritë muslimane pa Kur'an. Kurani është platforma, aty ekzistojnë krejt, domethënë shpalljet edhe të pejgamberëve faktikisht. E dyta, këta njerëz pastaj kanë eduku gjenerata mbi bazën e kësaj platforme, mbi bazën e këtyre rregullave, mbi bazën e këtij programi. Sikur në shkolla sot, domethënë plan programi. Sa dush ta kish mësuesin e mirë. Nëse se ki plan programin e mirë, është kat. Sa dush ta kish plan programin e mirë, vjen edhe mësuesi. Domethënë, e para punës është platforma, e dyta është edukimi i gjeneratës mbi bazën e kësaj platforme, dhe e treta krijimi një ambienti i cili ambient i bën është i përshtatshëm me i kultivu këto vlera, të gjithë. Prandaj ishte e këndshme me jetu shpeshherë në shoqëritë profetike. Pse? Sepse kriju në ambient këndshëm, me platformë dhe me njerëz këndshëm. Edhe unë mendoj se trijat i kem në sot. Na kem platformën, kemi liber të shajt, i cili është liber madhështor, edhe domethënë kemi elhamdulillah, kemi pejgamberin me gjithë sunetin e tij, si një mësues i gjallë edhe sot. Edhe fundit është detyra jonë me kriju ambient aty ku jetojmë, në familje, në shoqëri, në fshat, në qytet, me kriju një ambient sigurt, ku njerëzit dalin e zhvillojnë jetën edhe i kultivojnë vlerat të cilat i gjejnë në platformën e tyre. Faleminderit shumë Alil, duke pas parasysh se ne i kemi marrë edhe minutat, kemi të i kalu kohën, por përfund si ta minuta, Ahmet, si ta minuta, hokyjet sot po i të i kalojmë mësit. Faleminderit, po shumë u trajtu tema, mirë u trajtu, po ka njerë se edhe kanë qef kështu të tjerët këtë pjesën e udhëheqjes së njerëzve të profetëve, sikur kanë qef me lënë pak ana ashtu. Kora Befendi, shkurt edhe po e përfundojmë inshallah. Pse pejgamberët e Zotit kanë qenë ata që i kanë udhëheq njerëzit, e padyshim se ata i kanë udhëhequr njerëzit. Urna, shpejt lutem. Sigurisht që që thash, misioni pejgamberve, sikur të kishë mbet vetëm në aspektin teorik ose në aspektin vullnetar, apo dëshirojnë njerëzit me pranu apo ju, ose praktikimin e saj në jetën e tyre të përditshme, sigurisht që kishë më mbet si një diçka e madhe, prandaj që pjesë e çdo pejgamberi ka qenë që të njëjtin kohë edhe me udhëheq njerëzit, edhe realisht që çdo pejgamber në kohën e vet ka ushtruar më shumë se sa një funksion. Për shembull, Muhamedi alayhis salam ka qenë edhe kryetari i shtetit, në njëjtën kohë ka qenë edhe gjykatësi suprem, në njëjtën kohë ka qenë edhe komandanti suprem i forcat armatosë, kështu me radhë, dhe mendoj që çdo pejgamber si pjesë e misionit të tij ka qenë edhe misioni i udhëheqjes, do të thotë nuk ka qenë thjesht një rol vetëm moral ose vetëm etik, por në njëjtën kohë ka pas edhe atë aspektin e shtetformimit, edhe kjo është një diçka e cila e karakterizon pejgamberin, dhe mendoj që edhe pasuesit e pejgamberëve të njëjtën kohë duhet me qenë të tillë, duhet me synu që vlerat cilat ata besojnë, dhe vlerat cilat janë vlera hyjnore, duhet me mundu që me vendosë edhe në praktikën e jetës përditshme për vete, po edhe për njerëzit tjerë. Faleminderit shumë të nderuar hoxhallar. Unë ju falenderoj në emrin tim dhe në emrin të gjithë shikuesve që na kanë ndjekur. Zoti ju shpërbleft juve, ju rujt nga kjo pandemi korona, të gjithë juve dhe gjithë njerëzimin, inshallah Zoti i ruan. Ne shpresojmë që të takohemi miq të nderuar në emisionet e radhës. Deri në takimin e radhës, mirëmbëjtje, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh.